Një kompleks i ri arsimor me qerë dhe kopësh dhe shkollë është në dispozicion të mbi 700 nxënësve në Kamës, të cilët do të kenë mundësi të mësojnë dhe ushtrojnë aktivitet shkollor dhe kushte moderne. Kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga ministri i arsimit pa nga afër investimin e ri. Ndonë se një investimi qeverisë, Edi Rama vlerësoi dhe punën e kryebashkiakut Rakip Suli. Investimin e ka bërë qeveria, ndërtimin e ka bërë kompania, edhe funksionimin e garanton bashkia. Kreu i qeverisë pati mundësinë të zhvillonte një bashkëbisedim edhe me banorët e zonës. Unë visha këtu përpara, ure investoni, investoni i herë ndryshë se njëre të investu gabim. Ja, dy gishta. More leni gishta se ata vini, marrin, higin. Investoni këtu. Ja, investut, marrojt puna, ja urdo. Shkolla Demokracia është një kompleks i rindërtuar nga themelet i shtrirë në 4400 m² me standarde europiane.